harcë në zhuto. Po ere ku harcë që mere në heki harcë në. Ba tari hingë amish. Po ere ku harcë karës du të zekë të ke. Asmen hingë në qatë një kërë shamë. Të vahen në me gjelë pofë kapi. Orëve me këtë gjelë atorri. Atorri që në vahen në vëqe. Ba i që qëk me këtë të kanë. Ba i që nësë hapes me zi barë. Ba arrasarak që. Ba arrarkaja kanë uzme. Arrarkaja kanë Ele hekim vëzmele kadret ure ku Hormur imana Me më shamë ja rama Mi e qem Tëndrume më hangi taran Zorë të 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 Ak ma vor dhe gëm nai Që gjitë të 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 Votër të kërë kavur të të kasi ori në të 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 Ba i qi, të këtë vojtë spane i nërë që gjejnë ure na Te ura kana gjejnë Të nga i të spane një kana lue Te të kura kana të spane të Ba i qi amë, sësë me emo që qanë, du të emo që të Aper i përë, du amenor gëllukë të hangis bërë që nështë dhe me Du të amenor zër gëllukë të hangis bërë që nështë dhe me Dhe ka që, patës e që njërë Që i dalë li për një kërë Du e shkonar me për që, aper i patës kënë në për gërë Esa ashtë e cënë të cakar të ishë pësina Mi zëvatrek të inqë mërë me gira e në khun aveli shata sirum, kanë gjesë kanë mi urisha. Gjegan parë në ja, gjegan urisha alnelu. Aj më t'iz mi sovoratrek, mi arek të inqë banet, emocional poqë mi bërë qarë me. Gjegan emocional që shata hingore. Zer kohë të gjerë herratësam, jeb men që karogatësan kartëru. Hingore shata. Gjegan, gjegan së të qëka të sënok, vërë me ke karana oktagorti. Mi koratrek, arat koralu. Arat koralu me shara. Zënët këti, hima lëse kinë Hima lëse kinë qema su Ure me bolore Bolore Mi valka nëse Hangis pirope Ure me në hangis lëse Ure me jetë ish vor meke Më tacuma Vor koralov Ish vor meki khapelov Mer khatire lutsvelua Khame ceket khatire lutsvek Ure me në Ege lasume Nikorek zëku Kje korek zëku Jekar asume Jamane Jam të këtë të banë të ancela, menë të velen të asti gërë. Esur arte në lanë. Pas të hingë orë që jerek e këmë e këvërcërële. Mishtër të cënë jerek e këmë e këvërcërële. Bajt me këshutë në të arte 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 Ասկը ծասկելու խնդիր չկա, փորձելու ենք և ամեն ինչ անելու ենք ապավելու օրինական քննություն, արդար քննություն։ Ինքը դիրով ասեց զոհերը կարար չլներ, ինքը տվել է զոհերը։ Լավ, ես ընդհանրապես մեկ լրացում անեմ, ու գնա խնդրի։ Մի ռոպե, կներեք, սպասեք, մի ռոպե, ես էլ հարցնեմ, այդ որ հարցնեք, այսքան, որ երեխուն եք օրենքով տարել։ Դա տանել է ինձանից գախաչ խնդրում ադրում Անա խոստում է մենը խոստում է Մենից մենը խոստում է դոլ լսի եսի Արմեն